Përshëndetje, përshëndetje dashumisht, takohemi së bashku këtë mesditje, jemi live me Pajgjurm këtu në Report TV. Mesditën e sotme ne do të sillim historinë e një 66 vjeçari nga Durrësi, ai quhet Josif Niçka. Pas pak do të jetë me mua në studio për të rrëfyer gjithë jetën e tij, por është në kërkim të dy fëmijëve, pasi prej vitit 2014 ai ka humbur çdo lloj kontakti me djalin dhe vajzën. Ne ndjekim një material që kemi përgatitur për Josif Niçkën dhe rikthehemi në studio për të dëgjuar rrëfimin e tij. Korrik 1994 është dita që Josif Niçka nuk do të harroj kur, dita që shënjoi një ndryshim thelbësor në jetën e 38 vjeçarit nga Tirana. Në autobusin e linjës Athin-Tiran, ai njihet rastësisht me Elidën, një vajzë 28 vjeçare nga Saranda. Të dy jetonin dhe punonin në Greqi, ndërsa atë ditën zet vere, ktheheshin në kryeqytetin shqiptar, Josifi në shtëpinë e tij, ndërsa Elida tek motra e saj. Gjatë rrugës, orët e gjata të udhëtimit i vranë me biseda për jetën e tyre. Në atë pako, të rinjt u lidhën shumë me njëri tjetrin dhe vendosën që njohjen mos ta ndërprisnin aty, por ta vazhdonin edhe më tej. Filluan të takoheshin shpesh në Tiranë dhe ta pëlqenin njëri tjetrin, duke vendosur shumë shpejt që të bashkëjetojnë. Dy muaj më pas, në shtator 1994, Elida mbetet shtatzën. Të dy u lumturuan shumë, por pas një muaji, një pyetje që bashkëjetuesi ai bëri Josifit: "Sa para ke në bank?" bëri që ai të hedhë dyshime se ajo është e interesuar për pasurinë e tij dhe jo për të. Menjëherë, Josifi vendos të ndahet nga Elida, por kjo e fundit e kërcënon se do e dështoj qëllimisht foshnjën nëse ai e braktiste. I detyruar, ai qëndroi me të dhe kështu vendosën që janar të vitit 1995 të shkojnë sërish në Athinë. Pak muaj më pas, në Korrik, lind fëmia e tyre i parë, Mario. Vogëlushi sëmurej shpesh e deri në moshën 7 vjeçare bëri 4 operacione. Në vitin 2001, çifti bëhen prindër për herë të dytë me vajzën e tyre, Asimin. Elida nuk punonte dhe të ardhurat që siguronte Josifi nuk mjaftonin. Kështu, po atë vit, motra e Elidës, Jolanda, pasi kishte marrë një hapësirë toke te zona e Mistomames, i kërkon atyre që të kthehen në Shqipëri dhe të hapin biznesin e tyre. Ata kthehen në gusht 2002 dhe vendosen në zonën e Myslymshyrit, në shtëpinë e familjes së Josifit. Pas këmbgulljeve të Elidës dhe motrës së saj, Josifi në vitin 2002 bën celebrim me bashkëtuesen e tij. Fill pas procedurave ligjore, Elida i kërkon bashkëshortit të saj gjysmën e vlerës së shtëpisë. Martesa e tyre zgjati vetëm 3 vite, pasi në 2004, Josifi kërkon ndarjen bashkëshortes dhe në mars 2005, ata divorcohen me vendim gjyqi. Trupi gjykues vendos që Elidës i takojnë 42 milion lekë të vjetra nga përpjestimi i pasurisë. Pavarësisht ndarjes, Elida jetonte në shtëpinë e Josifit. Ai punonte në Greqi me sezone, dhe legët që silte shpesher ajo ja vithte. Një ditë shtatori në vitin 2014, policia troket në shtëpinë e Josifit dhe areston me akuzën dhunë në familje. Ai dënohet 2 vite, por kryen vetëm 1 muaj e 8 ditë. Kur lëqelin, përmbarimi i kishte nxjerrë në ankand shtëpinë e tij dhe pasi u shit, Elida mori pjesën e saj prej 42 milion lekësh të vjetra. Sikur të mos mjaftonte kjo, ajo i mori Josifit edhe gjën më të shtrenjtë që ai kishte në jetë: fëmijët. Që prej vitit 2014, ai ka takuar ata vetëm 2 herë, ndërkohë që sot ka humbur çdo kontakt me ta. Jemi rikthyer në studio. Josif, shkurtimisht, kronika ishte shumë e shkurtër në mënyrë të përmbledhur, por jeta juaj është e gjatë dhe më the pak më parë që dua minuta të tëra televizive për të rrëfyer historinë dhe për të akuzuar njerëz që të kanë dëmtuar. Por përpara se të manisësh të historinë, që të jem e sinqertë me ju dhe me publikun, ju më kërkua të kisha në studio avokatin Idait Beqiri dhe ose bashkëshortin e tij juriste Nexhi Beqiri, si dhe psikologen e emisionit ton. Unë të garantoj se në ditët në vijim, ndoshta në javën e ardhshme, ti do jesh sërish i ftuar në këtë studio dhe do jetë prezent, po ta bëj publik edhe o juristja Nexhi Beqiri ose bashkëshorti i saj Idaiti së bashku me psikologen. Por fillimisht e nisim bashkë këtë intervistë, le ta quajmë të tillë, një intervistë për të mësuar më shumë detaje për jetën tuaj. Si jeni njohur ju me bashkëshorten? Unë kam qenë, kam emigruar në fund të vitit 90 në Greqi. Aty kam punuar punë të rënda, shkaku ishte se kisha mungesë të theksuar komunikimi, pra nuk e njeha gjuhën greke,
ndërkohë që njëa gjunë italiane, franceze, angleze, rusishte, edhe kineshe. O, paske një orë shumë gjuhë, i një shumë gjuhë. Po. Po? Mund t'i kap me radhë, mund t'i të sqaroj. Rusishte në mësuam në shkollë, italishte në frëngishte në kurse, po? Kurse kineshe në mësuam se i kisha komëshi, por fatimi mirë që atëre specialistët kinesë në morën për sipër, i bën i dhurat shtetit shqiptar, fabrikën e stofrave të olla. Dhe unë, duke qenë djali vetëm në familje, po? Në përbërje të 5 motrave, dhe i dyti në radhë, dhe duke patur një ekonomi të dobët, në të kushtë unë fillova punë, fëmi i mitur. Klasin për vitet e komunizmit. Po, unë kam filluar punë me 21 korik, 1971. Edhe, për shkollën pastaj, nuk e qador, e kam konsumuar në mbrëmje, në mbrëmjeve. Po? Dhe arrita të bëja shkollën e të mbyllja të deqare, pastaj të mesmen, dega teknologjike, tekstil, dola me rezultate të mira, dhe pastaj nënën e kam patur me origjin greke, ishte shumë korekte, ishte shumë higjenike, edukuar, dhe më detyroj që të bëja një arsim tjetër të mesëm, që kur ma sugjeroj, mua më pëlqeu elektricitetin. Unë e dashuroja të profesion, biles më te për e dashuroja elektronikën. Po për fatë të keqë, unë bëllë atë vit dega elektronika dhe mbeti elektriciteti. E qartë, Josip, ndoshta dhe për shkak të minutave televizive, sepse koha i konfituron në transmitim dhe ndoshta nuk do kemi kohë të flasim për problemin tuaj, për atë që ti ke ardhur në studio. Fokusohemi pas viteve 90. Ti një djalë i ri që emigron herët në shtetin grek dhe besoi e njohur në tokën greke me nënën e fëmijëve të tu. Unë jam njohur me atë në datë se kujtesa ime shumë e fortë. Ndoshta nuk kam abuzuar me duanin, me alkohol. Unë jam njohur me të 24 korik, 1994. Fati i keq ma solli në Sedilje, gjyshe dhe ishim që të dy... A, jeni njohur në autobus? Në autobus, po. Po? Në linjën Athin, Tiran. Ajo vinte në Tiran se kishte motrën, Jolanda Qipa, muqa të burit. Edhe, unë isha djallë në atë rejri, isha aktiv në gjitha drejtimet, edhe kushtet na detyruan që edhe të njifeshim, edhe përfundimisht, kush mbritëm në Tiranë, lëmë një takim. Ju keni që në atë kohë, sa vjeç? 37. 37 vjeç? 37 vjeç. Po, beqar dhe njiheni pikërisht me... Beqar dhe nuk i kësha menduar kur që të martohesha, sepse unë nga që kësha punuar në tekstil, kësha parë shumë skena që gratë, jo gjitha, bënin, abuzonin dhe i burave. Edhe kjo më detyroj që të isha shumë i diskrit në këtë drejtim, dhe më thonë, mendoja që mos kryoja viktima. Po për fatë të keqë, u kryoam 2000 viktima që një sola në jetë, edhe unë kam qenë shumë aktiv, ajo vetëm sa i mbajti në... Por, ndalemi tek momenti që ti u njohe në autobus të dy, kishit prerë biletën dhe po ktheheshit nga Greqia në Tiranë, Athinë Tiranë. I njohur në autobus, një rrugë e gjatë që keni përshkruar bashkë. Po, 14 orë. 14 orë rrugë, po, e vërtet, ndërkoj që lindën ato shënjat, shkëndijat e dashurisë, besoj, mes te dhe atit. Jo, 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 asë fakt shkëndijat dashuri, jo, jo. Po si ndodhi? Ishte momente sporadike. Nuk ishin se... Por ju patët një farë pëlqimi, besoj, nda i zonjës në fjalë? Pëlqim,
të vinë që është që ke mështirë ta theksoj, për kim seksual, nuk ishte se unë e kisha se rashën dashuri me njerë, nuk jam nga ta tipat që është shumë mështirë, bilesun njëtë në timet, kam patur kontaktet të shumëta dhe kur nuk kam rënë dashuri. Po më të rëgoni që jeni 66 vjetë që dhe s'keni rënë asë njerë në dashuri? Jo, që të kemë dopsi në jetën time, jo. Natyra më ka kryuar kështu. Energji, aktiv, bëllë. E qartë. Po, ndërko që të nëndimoj edhe stafi i Pagjumi që se po bje celulari juaj, e keni lënë këtu brënda në studio, dikush nga operatorët të nëndimoj. Po, dikush nga operatorët do nga i fiki në këtu momente celulari, që dhe ne t'jemi të qetë në studio për të vazhduar bisedën. E gjithë i vogër, në zotër janë dhe abrap. Po, Josip. Fike këtu, po. Ndërko ti zbrite në Tiran. Zbritëm të dy. Dhe latë një takim. Po, e kemi lënë takimi të ishë posta e madhe sot në qendrë të Tiran. Po, qëfar ndodhi më pas? Ishte muaj korik, si gjithë njerëzit që visëshin lirëshëm, e nëse dollëm me fjalë, u njohëm në qikë më tepër dhe mua mu kryua një mundësi që isha në shpi vetëm. Faktë unë po këthesha që të pajisisha me leje drejtimi, automjeti. Po, patentën. Ky është synimi im. Edhe e bërë atë, dola në 13 veta që ishe me dola i dyti, edhe e mundësia që isha vetëm në shpi, erdhje në parë, erdhje të dytën, pastaj... Ju jetoni vetëm në atë kohë në Shqipëri? Në banesën që kishit. Po, po, të tëri kisha marrë në Grekio, në kisha që sistemua. Ju jetonit me gjithë familje në shtetin Grek. Po. Ti vije me pushime dhe takoje pikërisht Elidën. Jo, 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 nuk vije me pushime. Por si vije takoje Elidën? Ja, ma le të shpikoj. Ishte muaj fundikor, fillim i gushtit. Po. Edhe unë ndërko, fillova dhe kursin për automje, edhe erdi në shpintime 2-3 erë, pas ta e zitoj dhe tha që tani që të vi unë këtu këty, nëse dëshiron që dhe unë të bashkëtojnë bashkëta, ti tha duhet bësh një hapër para që të vish të prezentojsh të këmotra ime, të Kjolanda Muqa dhe Ramazan Muqa, që banonin të kishë mistomamja. Unë nuk e mendova 2 erë, nuk ishte një kusht i vështirë për vendosur, i thashtë, për si më vi, djalliri, edhe vajta o prezentova, edhe i thashtë që, po që se lejoni, të vinë në shpinë time, të qëndrojmë bashkë. Po, bedëm kaqë. Ju ishtë të rritur? Unë ishtë 37, ajo ishte 27. E rritur, ka qënë dhe Elida në atë ko, normalisht. E rritur, po ishte tërsisht e pa formuar e pa pjekur, shkak për këtë ishte se, ajo në moshën 3 vjeç, unë biti atin, pasi e me e kishte futur, e kishte akuzuar për agitacion propagande, dhe a i përfundoj në burg, dhe kjo gojësaj kur nuk ka thënë baba. Dhe u rritë me një nën të pa përgjeqme, dhe që të 4 fëmijët janë pa edukat. Janë pa edukat. Nuk të lënë të flasësh, nuk mund të dialogosh, janë... Por gjësi, ajo u bënë nëna e fëmive të tu. Ju nisët bashkëtesën bashkë. U bënë nëna e fëmive, sepse unë u bazoja më shumë të aftësit sociale, morale. Unë atere isha në gjendje të mirë ekonomike, sepse duke qenë edhe fizikisht shumë aktiv, unë punoja në Greqi nga më gjësit deri në darkë. Stabil isha 8 orsh, dhe në darë pastaj, atëre në Riki kishte shumë kërkesa për punë. Po? Edhe... Se po më tregon në këto momente që ti unise së bashku ma idën drejtë Greqisë, bashketesën e vazhduat në shtetin Grekë të dy. Jo, se... Po ka përcejmë. Po pra, që të më tregoni më shumë detaje, po? Në basi që druam në shpinë time... Po?
më thot mua që mund të më lësh edhe mund të më mbarsësh. I thash e shpejt, i thash shumë. Jo, nuk ka problem, tha që edhe ti tha të ndjesh, tha, i knaqur. Unë nuk e kam problem, i thash në të dyja raste, i thash shumë kënaqësinë e shijoj, i thash. Se nuk është mirë ta përmend, po unë kam patur kontakte me disa femra. Kjo nuk është normale, zoti Josif. Normale është sepse... Dhe ti kishe njësur një bashketes dhe trathoje me dikë tjetër. Jo, para kësaj. Para Aidës. Sepse... Para kësaj, kur isha do me thënë, i punësuar në Tiranë, në Shqipëri. E qartë, por ju e nisët këtë bashketes dhe ti ke qenë shumë i ftohtë ndaj saj. Nuk e ke dashur. Të them të drejtë... Me do që, ndoshta gabimi ka nisur këtu të kju? Ta që gabimi me i madhe i rëndë, që ka lënë dhe pasoja, është që me te u nuk duhet kisha asiloj kontakti, sepse ajo kishte ca defekte serioze. Mungesa edukatës, që është kryesorja. Se sa për kulturën... Josif, pranda janë bashketesat, që njerëzit të njën me njëri tjetrin, dhe në momenti që nuk përpuqen karakteret, se cili vazhdon jetën e vetë. Po. Çfarë ndodhi mes teje dhe Aidës? Ju e nisët të bashketesë, si shkuan muajt apo vitet e para të bashketesës? Tani, ajo ishte hipokrite, si nën e saj, Katerina Mustaqi, si Jolanda Muqa, si dhe i vllai që ishte në Greqi vazhdimisht, vinte kur neve... Si ti pa akuzon gjithë familjen e saj? Po. Pse ishin hipokrit këta njerëz? Sepse fëmijët e para njerë u rritën pa prezencën e tjatit. Po kjo është një fatkesi. Kjo mund t'i ndodhi çdo kujt. Jo, nuk është fatkesi. Nuk është fajtore një fëmijë se baba ikën nga kjo jetë. Ai nuk u largua nga kjo jetë natyrshëm. Po në çfarë duhet forme? Jo. Çfarë ka Aida që u rrit pa baba? Jo, Aida. Alida, çfarë faj ka? Që u rrit pa baba? Po fajle ka jema. Po mirë. Se jema duhet ta ndante, ta divorcionte dhe jo ta pushte në burg. Pse duhet të hym kaq thellë këtyre detajeve? Po sepse kshu. Elida u rrit në atë lloj forme, se si u rrit me një fëmijëri me kujtime jo të mira, pa rëndësi ka. Ajo ishte në një moshë madhore kur vendosi të bashketoj me ty. Si nisi kjo bashketesë mes teje dhe Elidës? Tani. Kur nisën konfliktet e para? Tani të lutem. Konfliktet e para më nisën që momentin e parë që unë njohë. Ajo ishte e smurë, vuante nga tiroidit, gjë që mua kur nuk më ka prezentoj, por ishte një rastësi që ne kur vajtëm në 95 me 21 janar që ne u shkëputëm pas 6 muajsh qëndrimi në Tiranë, më propozoj që të venim aty ku kishte punuar 4 vjetë që i shërbente një plake greke. Dhe aty vajtëm ne dhe gjetëm që po drekonin fëmijët e plakës, sigurisht të moshuar, që të dy farmacistë. Dhe më prezentonë, thotë, ky është i biri plakës, kjo është e bia. Dhe o prezentua, më ullëm aty, folëm greqisht, dhe i për një moment, atë kohë duke ke qenë një 60 vjeç, i vuri dorën tek grykët kësaj. Po. I tha, si e tani me tiroidet, ajo ja u që me njerë, sepse më bati të shetë. Bas disa ditë të përsta, i thot kjo që buri ime, i thash nuk më ke burë, ne jemi në stadin e njojës edhe, me gjitha të thash, ajo u bë, u krye, bazista di, i thot e kam elektriciste dhe bojagji. Edhe thot e, rasti mirë, tha që edhe nese, më mori njëra. E qartë, jo si... Për një defekt. E qartë, që mos ndalemi në detaj që nuk kanë rëndësi për emision në sotë. Qartë. Ti i ke thonë të pak thonë para pronari që mos më këzdoro burë, se unë nuk jam burë juaj, se imi ende në njoje. Kësaj, jo burit. Po pra. Se kjo më prezentoj... Si bashkëshort. Dhe ti i the që mos më quaj të tilë, sepse ende nuk jam bërë bashkëshorti juaj, se ne ende jemi në proces njoje. Por kjo proces njoje mbaroj një ditë, besoj, se ju bëtë prinder. Jo, nuk kjo mbaroj. Kjo proces mbaroj bas 5 vitesh bashkëtes, që kjo bashkëtes ka qenë shumë problematike, ka qenë shumë... Sa vite keni qëndruar bashkë me Elidën? Atere, me...
nga momenti që nisë bashkëtesën dhe deri momenti që... Me 21 janar të një vitit 1995, ne emigruan në drejtim të Athinës. Pra, nga 95-a dhe kur u ndat? Deri... Jo, një minut. Deri në 29 gusht 2002, ditë që unë u shkëputa nga Greqia, jo, pras me Elidën. Për të ardhur në Shqipëri. Sa vite qëndrove me Elidën, të lutem, Josif? Atëre, 5 vjet bashkëtes. Po? Dhe kur u rikthyem në Shqipëri me ftesë të motrës vet. Po? Që të hapja një biznes në oborin që e kishte marë pa leje. Po, më përgjigj pyetje, sa vite keni qëndruar bashk? 2 vjet. Si 2 vite? 25 tetor 2002. Po? Dhe kam kërkuar divorcin. Me gjithë bashkëtesën, po të... 7. 7 vite ke qëndruar së bashku, pra 5 vite keni qëndruar bashkëtesë dhe 2 vite të martuar zyrtarisht. Sakt. Dhe ti e ndarë në vitin 2005, si bje, si pas logarive, mos gaboj. Dhe 2004. 2004. A pas seancë. Je divorcuar. E kërkova unë, sepse me të realizuar divorcin, ajo nuk mbaqe. Josif, të lutem, ti më tërgove që konfliktet me bashkëtusën tënde nisën që ditët e para që ju nisët të bashkëtonit. Pse ti vendose pas 5 viteve bashkëtes të martohesh me të? Kur e pej që nuk përpuqeshit karakterit dhe nuk ishit bashkëni të ardhme. Pse e more këtë hap? Po, është një person që a i shtarguar nga jeta, ka qenë funksionar në kohën e verit, funksionar shumë i lartë, ministër, po nuk do t'jap detaje, se nuk duat të mere me të në njerëzit të larguar nga jeta. Edhe unë kam punuar një vit në Ministrinë e Mbrojtjes me elektronikën. Po? Edhe e kisha ministër. Nuk ishim kontakt fizik, edhe a ishte në Greqi. E qartë. A i pati një fatiqi serioze, sepse i biri ti, djali madhe, u arestua për lënë narkotike. Po pak rëndë si ka. Mos të hymë detajve të një personi që s'ka... Edhe a i atë ambaroj, edhe a i u bë shkak që... Se unë e kam dimuar jetë zakonishate, edhe... Të bëje celebrimi. A i një dit... Një dit... Të bëja i shkak, sepse ishe një mosh gogjatë madhe dhe vendose ti për vetën tënde. Po, një dit vinte çdo tetë ke unë që kishte pushim, edhe unë e prisja shumë mirë, me bërzolla, ja pikën një qybyrë, erë me rakit, e kishte qef rakin, edhe i thotë, këj personi, i mish ministri, i thotë që burin e ke zotni. Edhe njërës është një gjova, thotë, burin e ke zotni. Po nuk e kam burë, thotë, për të qarë më ka, thotë. A i ngelli u skuqë edhe, thotë, ishe njëri me karakter të fort, edhe thotë që, pëses, si shpuna, i thashun, do e lësh dajen të shqip, ta konsumojmë këtë mbrëmje. Jo, jo, thotë, nuk e lëpare, thotë, se a i thotë gjitha ndë i fletë mirë për ty. I tha, i po, ja, tha, nuk e një disoni, i mirë është këtë, tha. Këtë ishi vetë, mi tha, që mua, tha, më ka shërbyrë, tha. Ndërkohë që unë një për e mbesarve të tjerë, tha, kam dëryrë, i kam dënë shkotë të lartë, tha. E qartë. I kam dënë strejim në Shqipëri, dhe kur u ndodha ngushtë, asfjeri nuk më erdi, po erdi ti, tha, dhe më the, ke nevoj për ndime ekonomike? E kuptoj, i ke qënë prana ti njëri ju, dhe a i mësoj të vërtetën që ju nuk e konsideronit njëri tjetrin bashkëshort, dhe a i një familu i mbushim mëndje që ju të bëni celebrimi. Jo, nuk më mbushim mëndje, a i më tha, kaq, unë këta i njo mirë, tha, dhe dhe baban e tyre e kam njo mirë, tha. Po? A i ka qënë, tha, anormal njëri, tha. Por, është e mira mos të flasim, për prindit e saj. E mbyllim. Babaj është larguar nga kjo jetë, kështu që është ndjerë, mos të flasim. Me kënaqësi e mbyllim. Ti vendose të bëje celebrimet. Por fëmijët që erdhën në jetë, erdhën pasi bëtë celebrimet apo këshin ardhën në jetë? Jo, jo, në 95 më rinë i djali, me 6 korit një menë në 95. Po, dhe si u registrua djali? Po të them, kam shkelu ligjin. Erdha në Tiranë dhe atere në qëndër, shiteshin certifikata falso, me 5.000 lekë. E qartë. Edhe këshu që mora një falso dhe aty në Greqi e përktheva dhe... Do që gjithë procedurë. E qartë. Jo, a i kështë lindur në Greqi, duke ishte nevoj për... Po atë dokumentin e na i kërkonin shpesh për qëllimet të tjera. Josif, në momentin që erdi në jetë djali,
nuk ndryshoi marrëdhënia mes teje dhe Po. Shumë bukur që me preket, se po më ngacmon kujtesin që unë të bëj lidhje në të kaluarës. Djali ishte kënaqësi e madhe që lindi, se unë s'kisha vla. Edhe kështu që ishte një kënaqësi, ishte një kënaqësi shpirtërore. Pa ajo sa e mbajti, se me të rënd djali që doli në jetë, unë unë angazhova tërësisht. Larjen, të jemi sinqert, e bënda jo, edhe sigurisht, edhe ushqimin unë e mora për sipër. Po. Po, fati imi keqë, në basë 2 vjetësh, a i umbi kontaktin, komunikimin. A, komunikimin me njerëzit. Po, nuk filloj, në ndërpreu komunikimin, nuk fliste më. Dhe u tërbova, me thonë të drejtën. Edhe i thejmë kësa një ditë, ore, mësë keni probleme, ju sejni të gjithë. Me nerva i thash, nuk kanë të edhe me blanë dhe me... Por besoj, kjo nuk është forma e duhur që ja ke thënë këtë që. Urdo? Base nuk e gjithë formën e duhur. Ja, po, më lërë që ta përfundoj, që të dali dhe kuptimit. Së unë jam betnan? Po, bine, nuk... Edhe i the, mos keni në racën tuaj që ka pas unë bje këshu, tha jo që... Jo, tha, nuk kemi, tha. Jo, tha, shtë ka mundë, si të qka ndodhë. Edhe pas taj, ndodhë që me mjekësin, gjërat u agravuan në drejtim të djalit, sepse ndodhi pastaj operimi i parë, i dytë, i tretë, i katërt. Me çfarë u diagnostikua djali? Të ndryshme. Të ndryshme. I parë ishte një, që në Tiranë, si nuk e di, qytetet e tjera si thonë, një i thatë brenda në jashtëqytje. E qartë. Po jo, me komunikimin, me të folurën, them. Besoj, djali sot flet. Flet, po mangësit janë. Ajo... boshlëku, distanca kam betur, por më e keqja është sepse mjeku një ndër me reputacionin më të madhë një Damianos Dhimostenis, që është nga të gjitha drejtimet, është shkëlqyer si nga pamja, humanizmi, profesionaliteti, a ishtë ka mbaruar në Amerikë, një nga pediatrët më të mirë. Edhe unë atë e kisha klientin tim. Dhe qëfar ju tha mjeku për djalin? Edhe kisha klientin tim. Dhe për fatën mi... Ishte me autizm, qëfar ju tha mjeku? Ja, njëse më punon të edhe nëna aty. Po? Edhe më tha që Josif ta më shumë mërzita se do të regullet. Mi po, unë e qoja për logoterapia. Po, e qartë, po? Edhe pagoja një, unë e qoja idhja në kra, vrapoja, se kjo ishi, nuk e kishte qef punën. Nuk do të punon të edhe mbaj më një në dialog që kisha, i thash, dhjo, unë të kam gjetur një dy punë, thërse unë punoja me riparime elektro shtëpijake. Po. Pra isha nga shqiptarët e pak, që putë isha në shpin e grekve. Atere ishte shumë e vështirë që një grua greke të fuste një shqiptarë, sepse kishë ndodhë shumë. Po, se po më tërgonë më shumë për punën që ke bërë në Greqi, po përqendrohemi te familja, se a i është problemi, besoj, Josif. Arja një jetë e djalit, problemet që patë kura ishte në moshën 2 vjeqe, po më tërgonë që solën më shumë probleme me steje dhe partneres? Po, sepse ishte një diçka që edhe sot të kësaj, nëse mbetem skeptikal në të ndërtim, sepse ajo kishte bërë shkollë për infermiere, kishte punuar 4 vjetë në spitalin e Sarandës, dhe duke qenë në këtë fush, ajo gjithmonë refuzonte që ta qënde djali ta vizitonte, se ndërko, ajo ishte prioritare në raport me mua, se në pushën e mjekësis, dhe e ditë e greqishte në të folur shumë herë më minohë. E qartë, e kuptoj, po? Dhe nuk pranonte që të shoqoj ti dhe gjete justifikim që jo kam punë, jo do bëj shpi, punë dhe shpis, bilës ma njerë kur i thashtë që ta profetoj dhe këte, i thashtë kam gjithë të punë. Burat punojnë, tha gratërin shpi. Po i thash, kjo shpia jo në 30 metra katëror, ishte një dhomi një kushin, unë atë e gjeta në formë të degraduar, po falë profesionin e detit tim, unë atë e bëra... Si të do shqiptare, besoj që... E bëra të shkëqyre... Që jetonit, kishit kushtet mira. Po, e rëthova, vura dru, ështu, më falë, port e ekurin... Përshëndrojmi tek djali, pra në i farë mënyre ti po më tërgonë që ishe ti që i shërbe e djalit, i cili kishte nevojë mësë shumë ti për dy prindrit. Ajo ishe shumë e distancuar.
këtu nisën konfliktet më të ashpra mes teje dhe elitës? Jo se konfliktet, mos marveshjet kishin nisur ne me të, mua me të nuk më lidhte asgjë për bashkët. Ky është edhe shkaku që unë nuk e mora iniciativën për të bërë celebrimin. Ajo e justifikon dhe ndryshe që e shikon dhe nga një këtëvështim tjetër që unë jam e tilë, sepse nuk të kam gjyty. Pra, Jusif, duhet bërë celebrimi që unë të orientohen. Po, çdo femër, në fund të fundit, kur nisë një bashkëtesë dhe nëse ajo ndihet komode dhe dashuron partnerin e saj, në fund atë kërkon, të celebrohen. Dhe besoja e këtë gjë ka kërkuar. Jo, si unë aty s'kuptoj një gjë. Jo, jo. Ti që ku nisë bashkëtesën, nuk e doje atë femër, e ke dashuruar... Nuk e kam dashuruar. Asë njëherë një jetën tënde? Jo. Do desha, por në nuk më kryon të mundësi. Pëse qëndrove 7 vite, ka shumë? Ti nuk bëre babaj i ideali dhe ndodhi rastësisht ajo shtatzani. Ti bëre dhe një fëmijë të dytë me ta. Po, unë bëra një tentativë, kjo mua më qonë ke një grek që edhe i bashketon të ishte i moshuar 70 vjeç, edhe me bashketuse me greken punoni në ambasadën angleze. Po. A i më donë të jashtë zakonisht më respekton të, sepse unë i bërë ati një defekt elektrik që nuk ja afroj elektricisti grek. Po, pa kërënësika, po. Më simpatizoj, i bëra punime të ndryshme, i rëzoma një mur, i bëra elektrike nga elektriciteti nga i para, gyrje, hidraulike, a i vetë mua më mërte. Edhe komunikonim dhe anglisht, a i duke shë që di, Joseph, nese, edhe i them njërë e marrë me njanë. A ty punon të për fatin tim të keqë e jëma i kësaj, si guzhinjere në këtë familje. Ishtë vjera juaj. Po. Po? Edhe e marrë njërë më njanë edhe i them që dua një shërbim. Që shërbimi do tha? I thash më nëzirë një vizë për në Angli. Po pëse tha? Po pëse vetëm ty? Jo mua, thash, mua dhe djalit. Po pëse tha? A ka mundësi ta shumë? Po, më tha mua, e kam të thjeshta. Unë kam rol kryesor, tha në ambasadën angleze në Afin. Po, sepse dua të rikujtoj, nuk kemi shumë ko televizive dhe nuk dua shumë detaje, më mirë kupto për këtë pjesë. Unë të bëra një pyetje. Ti nuk e dashur asë njëra të femër. Si ka mundësi që jetove 7 vite dhe 7 vite janë shumë. Po pra, jo, një minutë, kjo që sa po të thash tani. Pra, ti kërkove i njërë të... Ka ndodhu në 98-ën. Kur kishe vetëm djalin. Djalin, ishi i tentativë. Doja ta merja dhe të largohesha me djalin. Po nuk e merje dot në ato lloj forme. E merja. Si e merje? Po të më nxirte zotëria vizat, ja. Po kjo nuk është rruga e drejtë. Është shumë e drejtë. Por nëna? Si nëna? Quhet rrëmbim në Italia. Ajo. Shiko. Të jesh nën është fjalë e madhe. Dhe nuk e vë në dyshim. Por ju jetoni në një shtëpi dhe ti një ditë të bukur vendos që do të largohesh nga kjo bashkëtesë dhe pretendon që të marrësh dhe djalin e mitur dhe të ikësh. Dhe të ndash nga nëna, unë nuk besoj që kjo është rruga e drejtë. Ndarja nga nëna do ishte përkohshme, dhe unë nuk dhe të ndaloja djalit kontakti me tjemë, se nuk është në karakterin tim. E qartë. Unë shquen për një edukat, dhe kjo është injektuar nga prindit e mi. Pastaj kulturën... A foleti me lidin atë kohë që kërkove të ndaheshe dhe të largoheshe? Jo, për fatin tim të përkër keq, këj greku më të rathoj pa dashur, i tha punëtore së si nënës Se ish. Elidës? I tha, qartu i tha jo. Shikë që ma thedat, mari masa, i tha në asë mënyrë. Jo, tha, me që shpuna këshu, tha, unë nuk janë gjerë vizën ati. E qartë, ti nuk mund dhe do të ti i kënë Angli. Por, u morë vesh kësë sekret? U zbardhë. Qëfar ndodhi me steje dhe Elidës, në momenti që e zbuloj që ti po bëje disa plane, të merje djalin dhe të arratisesh nga Greqia të shkoje në një tjetër shtetë? Po nuk pun ta paradjukoj aratisje, dhe për një jetë më të mirë. Si për një jetë më të mirë? Më vendi që ti nuk e njofton partnerin që po largohesh, aratisje që uet? Nuk e kisha partnera ta, e kisha... Bashketuse? Si do që ta quani ishte bashketuse juaj, nëna e djalituaj, ishte nëna ati fëmije që ti do merje dhe të largoheshe. Shumë bukur, po mërdhënë tona nuk ishin normale, ishin... E kuptoj, ju nuk keni patur dashuri. Ajo më shkakton të mua shumë probleme. Më provokon të acaroj, shef, ta përmënda dhe në fidim të emisionit, që a e punë nga tiroidit, dhe
diagnostikoj se kjo është e keqe e shqiptarve, se kur i thua që ke nevojë për psikiatër, për pse çka kam unë? Ore, të gjitha janë të pranishme për njeriu. Këtu keni të drejtë. Kështu që, me pak fjalë, mirë është që nuk të merrem, mos merrem analizën e asaj. Jo, analizën. Dhe nënës së saj dhe motrës së saj. Ishin njerëz anormal, ishin njerëz të paedukuar. Josif, të bëj një pyetje nëse doni dhe mundi përgjigjeni. Ju qëndruat kaq gjatë dhe e bët nën për herë të dytë, se ju dhimbse se i përjetën që ajo kishte bërë? Drejt. Apo për çfarë qëndroi e tina të banesë? Drejt. E bërë pyetje me vend. Po, në 2001-shin, tani jeshi që ke vështirë ta deklaroj, po jo me garanci, me siguri, erdi krejtë si shpapritur mbeti Sadzane të Gvajza. Edhe më thotë që në basi mëj kam betu Sadzane ke Vajza. I thash, si ka mundësi, i thash, unë jam njeri shumë, e kam në kontrol vetën. Jam shumë i... Por ajo kështë e ndodur. Por ajo kështë e ndodur, ajo kështë e mbetu Sadzane. Athe, ajo mbetet për të vërtetuar, sepse... A, ju dyshoni. Po, dyshoj sepse lindën shumë polemika dhe atëhere... Dhe ti duke pasur kontakt fizik? Motër të imia me këtë, kishin raporte anormale dhe njëra nga motër më thotë, di gjithë se aty ku punon kjo e punon të në katër banesat të ndryshme, gjithë di me të jarës edhe, më thotë që ti kujdes se e kishte marrë dhe njerë këtë për krishtlin djetë, se greket për krishtlin e menin bënin pastrim general. Edhe vajti dhe motra ime edhe aty kishte parë raportet që me burin e saj nuk e ditë. Me gjitha të... Pra, ju dyshoni se vajza... Nuk dyshoj të lafet. Ju qëfar dyshoni? Dyshoni se vajza nuk është e juaja? Mund të ketë rathuar Elida? Në shtator që sta po kaloj... Po? Po... Para shtatorit, u thashë që ato më akuzuan mua të patë drejtë, gjë që mbetet për ta vërtetuar ju, sepse flasin dokumentat, vendimet gjyqësore. Po, se ju keni kryer burg, jeni akuzuar nga partnerja, ose më sakt ish bashkëshortja, sa e u bo në fund bashkëshortja juaj, për dhunë në familje. Por do dalim në pjesën e dytë, tek dhuna në familje dhe qëfar ndodhi kjo ngjarje që ka ndodhur në Shqipëri. Jemi ende në teritorin grek. Erdhin jetë vajza, gjërat nuk u përmisuan. Dhe ti dyshove se nuk ishte vajza juaj. Për shkak se atë periudhë që ajo mbeti Sadzane, ti s'ke pasur kontakt fizik me të. Për shkak të konflikteve. Unë nuk e blersova të, nuk e mendova si skepticizm, por sikur nuk ishte ndodhur asgjë, e mendova që ishte imja dhe unë dëshiroj që të jetë e imja, por që ajo më ka dërguar një mesaj se po para kalojmë, po vajza, e cila sot është një mesaj. Po, më ka dërguar një mesaj jashtë zakonisht rënd, fyes. Mund të abë publike regjia, e kemi atë mesaj. Po, është në telefon mesajin. Po, e kemi, ndërkohë që regjia do në ndimoj në këtë momente të nëzirim atë mesaj, dhe qëfar është shkruan vajza? Po, të shi, se dhe më vjetë dhe mua s'ma lejon edukatat apë mandat të fjallë. Ju ka ofenduar? Shojnim shumë i rëndë dhe mua me eri keqë, unë diva shumë busht edhe i thashë që ashtu po. E po këtë tërgonë që ti atere... Ti e një përbidësh. Po, ja, edhe aty ku thotu ka 5 përbidë që ndurojë shimi. Edhe poshtë njeri. Thashë teme dhe të viti 2001 ti po i vërteton. Po, aty ku thotu njeri. Po, bindë që nuk je vajza ime. Po. Je vajze mirë. E respekton babajnë. Atë poshtë, ku thotë, unë kam 15 vite e shkrimim, aty poshtë që ka shkrytoj njëri? Po, mos të alezojmë, por të pak të në ti e një përbindësh, ajo kështu e njësë mesajin, nuk u mundove asë njerë, rinë në rrugën, në gropën që i ke hapur vetës, do të shojmë kush është përbindësh, durim, durim, i shkruan ti. Po. E vërtet avonon, por nuk karon, ka thënë edhe emrin e një personi që e ka përdojrë si shpreje, unë kam 15 vite që duroj, nërkua e ato ofendon, po jam i thua i ti, e pranon, që jam ashtu, dhe thashe themet e vitit 2001, që vajza ka ardhë një jetë në atë vit, ti po i vërteton, po më bindë që nuk je vajza ime. Pra ju e keni dyshuar dhe me këtë mesaj që vajza ju ka dërguar,
Nuk dua ta besoj që nuk është vajza ime, nuk dua ta besoj. Nuk dua ta besoj se unë ja kam plotësuar të gjitha kushtet asaj. E qartë. Pa jo ishte... Josip, më njoftori gjëja që duhet të kalojmë në reklama. Kemi kaluar çdo lloj minute. Do ndjekim reklama dashumish dhe rikthehemi bashkë në pjesën e dytë sërish me historinë e Josif Niçkës, i cili pas disa viteve qëndrimi me gruan e tij në shtetin grek rikthehet në Shqipëri, vazhdon jetën këtu, por konfliktet ende vazhdojnë dhe ky 66 vjeçar përfundon brapa hekurave. Vetëm pas pak. Jemi rikthyer në pjesën e fundit dashumish, jam në studio me 66 vjeçarin Josif Niçka, i cili porofen gjithë historinë e jetës së tij. Ndërkohë që e lam bisedën i dashur Josif, momentin që ti u riktheve me Elidën, me dy fëmijët nga Greqia dhe vendosët të jetonit në Shqipëri. Çfarë ndodhi? Kjo ishte një propozim nga motra e saj dhe ju doni të riktheheshit. Jo, jo, në asnjë mënyrë, sepse edhe nga jemësa ishte projektuar nga këto që të unë të kthesha në Tiranë, që të mundësoheshe realizimi celebrimit. E qartë. Pra ishte me, si ta themi... Pra ende nuk ishit bërë celebrimin, ende. Në hipokrizi, jo, jo, unë nuk isha i vendosur, edhe me gjithë se i përbaloja ato të vlanë. Po pëse nuk e bëje celebrimin? Se refuzoje fillimisht ta bëje me Elidën? Nuk ishte partneri i përshtatshëm për mua, nuk na lidhte asgjë. Po çfarë mendoje ti në atë kohë, domethënë, sepse ti ishe bërë babai i dy fëmijëve me Elidën? Po s'do thot gjë shumë. E kuptoj që s'do të thot ndonjë gjë, por është diçka e madhe. Edhe një herë, unë i dhash asaj, i dhash atë autorsinë e babait. Ja dash. E njohë atë sin dhe fëmive. Pa tjetër, pa tjetër. Ja dash, me kënajsi. Por qëfar mendoje ti në vetën tënde? Që do të vazhdoj jetën vetën bashkjetes? Apo mendoje që një dit do largoheshe? Dhe më qëfar mendoje ti në momenti që erdhi në Shqipëri? Ato iluzione që kisha unë, u bën fakt. U bën të vërteta. Sepse, unë e mendoje atë një të papërgjeshme, një agresive, dhe më dhënë, e pak përkushtushme, e obliguar ka shi familjes. Dhe konkretisht, më propozon e motra, Jolanda Muqa, pasi ky i shoqi Ramazan Muqa, në kone e firma piramidale, më bërë një propozim që unë kisha rreth 30 milion në arkat e kursimit atere, më thot, ishi dhe futi firma piramidale të kvefa. Mi po, unë kisha një shoqitime të ngusht, thjesht shoqëri. Edhe një nga ekonomistët më të mirat Shqipërisë me emër, hyra në kontakt me të, thotë, mos bësh gafë, se shumë shpejt ato të falimentojnë. Si që ndodhi realisht në Shqipëri? Ajo ishte një grua me një karakter, që shumë e vogël, një grua karakter shumë të fortë, shumë të lartë. Por e lëm këtë pjesë, ti u ktheve në 2001-shin në Shqipëri. 2002-shin. 2002-shin në Shqipëri. Deri në atë momente nuk e kishe bërë celebrimin. Me kërkesën e motrës burit vetë, edhe e jema, më kujtojt një shprej që më tha jema atere, vinte disa erë në shpinë tonë atinë, thonë dhe shkoni, shkoni, provoj një njerë aty do apni një aktivitet, një subjekt, edhe mos nuk patët rezultate, këtheu një, e mbajmë si tashi, Greqia, nga goje e Katerina Mustaqi i zvjere, nuk do të bëjë rota. I thashë, rota ndoshta nuk bëhem, por të zhvendosemi plotësisht dhe më pastaj në Shqipëri dhe të rikthehemi nëse nuk kemi rezultate, unë thash, e shikoj këtë, thash, si një fatalitet. Më tha mua, provoj, po provat thash kanë kosto. Se, po më duke si kur të kanë cilë me dhunë në Shqipëri? Me mashtrim, me hipokrizi. Ndërkoj që djalin, po, kishte probleme dhe vazhdon dhe logoterapias. E qartë. Vajza lindi 600 gram. A... Po, lindëm të dy me probleme. Ka lindur në muajnë e 7 vajza? 6. Në të 7, se në 6 nuk... Jo, kishte dhe 2 fëmijë të tjetëri në 6. Biles, kjo, se kishte vajtu një pozicion shumë të keqë, edhe i shkakton të edhe kësaj rezikshmëri për jetën. Dhe ka qenë mu i korikë. Mjeku që e kishtë në patronazh, kishtë e iku me pushime, po nga kishtë nën kontakti. Por ju erdhët në Shqipëri. Ty të mbush mundja dhe ti erdhe në Shqipëri së bashku me... Një të kontutim i detaj. Edhe ja komunikoj këti mjeku tim
që kishë marë për sipër, kishë marë për sipër, a i e bënde për humanizëm. Më thotë, më jështë se mos bësh gafë, të kthesh fëmijë, thotë, në Shqipëri, kur djali, Mario, duhet kapacitetit ti, më banë vetëm një gjuhë. Do të shkatarosh djali, më thamon. Nëse do vinte në Shqipëri, po, e qartë. Vajzën e këtë vokull të arisë unë, tha. Edhe, i tha shumë, po kemi marë një vendim edhe, ma thirë gruan të tu, tha, dhe e qova, i tha, që të gruan a i. I gore dhe me këtë tha, i tha shumë, ha, në regu. Edhe ve e martë, ve e mi të dynë. Edhe, i thot, a i, a ishe shumë edukativ, i thot, jo, më zbëni gaftë të këtheni në Shqipëri, do të shkataroni këto fi. Edhe, fakti e vërteta, u shkataruan të dy. Ju erdhët në Shqipëri? Erdhëm në Shqipëri. Çfarë ndodhi këtu në Shqipëri? Erdhëm në Shqipëri, djali kishte probleme, si që dihet, po? Mentaliteti shqiptar, mendoj se nuk ka ndryshuar, por duhet të them që edhe ka agrovuar, e pan si djali të që nuk komunikon të mirë në Shqip, grek. U bulizua nga bashkëpushatarët? Ma kanë rahur, e ma kanë dhunuar, më vinte djali me gjakë, me pantalona. Nga shkolla? Nga shkolla, bënë edhe kanë ndryshuar 4 herë shkollën, sepse mësuesët nuk donin që të kishin një djali me probleme. Kuptove kohët, pra, ishin ndryshuar tërësisht. Edhe... Pra, jetesa nuk po shkonte mirë në Shqipëri? Urdo? Jetesa juaj nuk po shkonte mirë në Shqipëri? Jo, unë hapa atë aktivitetin, pagova 2 milion si ndërtes, pastaj nga brënda i mora vetë për si, për i bëra dhe i tha shkunatës, ajo si shme përmënda kishë marrë një drejt 200 metra katër tokë, edhe ma sugjeroj bëjë këtu biznesin, edhe unë i thash, bëjmë dokumentat, a i në fakt u bë në dëtim paleje, i thash, paleje, bëjmë një marveshje. E këtë shketi më thamu, më baje 10 vjetë shpërdzoj, bëjmë 10 vjetë është më kalun mua. Që shkë logikë e shumë, nese, punë s'kishin fare. E qartë. S'punë s'kishin fare. Fëmija ishte vogël në Asimina, një vjeqe, djali para kjeste probleme në shkollë. Por, mardhënja juaj me elitën? Pastaj bëmë dhe celebrimin në 25 tetor 2002, dhe që aty ajo api kratë, edhe ikë në 8 pa qërek të mëgjesit, edhe vinte në orën 9 qërek të mbrëmjes. Dhe mua më desh që të përbaloja mësimit me djalin, edhe... Ajo shkonde si ishte në pun, apo... Po, në pun. Shkoja unë në mëgjes, shkoja djalin, ke kërë ka parë një shko private, e... Po? Europë, e... Po, pak rëndë si ka, po? Dhe e në pun e apja unë dyqanin, e këshim bërë mini market. Dhe ne nuk në zirnim as 5.000 lek në ditë, ndërkoj që me të futur qërë sinu i dëtyroj isha 7.000 lek. E qartë, e kuptoj logarinë që bëni. Por, taksa. Në njëherë halet të bëjnë më të fort, të bëjnë familjen më të fort, dhe kjo ishte e kundër ta. Problemet që lindën me, zdo mos me djalin, sot i shkatërimin përfundimisht me steje dhe elitës. Po, deri sa pastaj... Si vendoste që të bëje celebrime? Sepse ju, që ditën e parë, nuk e një dashur të bëni celebrime, si ndodhi që të mbush mëndja dhe vendose? Më mbush mëndja sepse ma kërkon të vazhdimisht. Po për celebrime ke për të parë, unë do të ndryshoj tërësisht. Mi thash, ne do ndajemi po për celebrime. Jo, tha. Nëse unë po e bëjë... Po se kishe këtë parandjenjë, që po të bëjshin celebrime do ndajë? Po e unë dhja me kë kisha të bëjë. Dhe dhja me kë kisha të bëjë. E njifja. Pas taj unë thash, kam patur eksperiencë, unë tash në këtë moshë që jam. Po jo, zotë Josif, ju dyshoni se ajo kërkonte me këmgull të bëni celebrimet, sepse ju kishit vendosur një pasuri, por dhe ajo pa dyshim ka kontribuar në ato 7 vite që keni jetuar bashkë. Dhe thua është ti sa, pa kërëndësi ka, ka kontribuar, ma ajsa ka kontribuar. Ajo me ndonëte që më pas të bëndë të ndarjen e pasuris dhe të merte juve gjysmën e pasuris? Edhe jenë, mos e shiko këshu në total. Jo, po ju pyes, kështu e pat ju? Se të thuash, do bëjt celebrimin, sot dhe nesër do ndahem? Në falë, nuk i kam parë këto foto, po ma malë një gjerën, këte e kam parë. Këte janë fotot e fëmive? Nga i ka gjetur e investigiva. Ska marë malë i për fëmijet? Për të janë... Josip, se lutem gjëtësau. Për të janë, për të janë, për të janë, për të janë, për të janë. Ka të rrua për miqë.
ke nevoj pak të qetësohesh? A të djelë, për shka ta nuk ma morë në qafë. Të kuptoj, sidoj që ti jeti e një baba që për vitit 2014 nuk i ke takuar fëmijët. Nëse, edhe i them kësaj, e bëjmë cilibrimin, i thashe, bëjmë cilibrimin, asë mbashe, edhe ditin që kemi bërë cilibrimin, e festuam të eki një, në që ishë bërë Gjenaku, Ramazan Muqa, një ajdutin i rezikshëm, a i më soldi shumë pasoja ekonomike, edhe, kur u këthujem, më tha, ullun që këta duat kemë për balë, tha. I thashe, gjithmonë më ke pasu për balë, bëjmë cilibrimin, tha, po e bëjmë, i thashe, dhe ta shikojni. Që nga këj moment, tha, që unë kam 5 vjetë, 7, dhe me thënë, 5 vjetë bashkëtetës, 5 vjetë më falë bashkëtetës, unë e di sa kam vuajtur, tha, edhe arrita më shpundi, tha, që të celebrojësha. Unë shpinë e bëra të re, që së thash pak për para, i rëzoba të gjithë, edhe prindit më kërkuan 30 milion lekë, nëse do të amare shumë, i thashe shumë, bashkëtë, ajde një, bides në rrërë dhe kjo, ju e një plekë, tha, rezikojni në asë mundje, unë jam i fermerit, do të shërbej, mos ta i merë një ato 30 milionët. I tha, babaj me mama, me ty s'kemi punë, tha, kemi djalin, i thashe shumë, në kësaj, ti i këtë është, me prindit e mi, e gjehun, gjuhën e përbashkët, po? Edhe i them prindeve, mos na i bëni të keqe këtu, kemi së në mëshyrish ambulantë za afër. Jo, më tha, mund se ajo është shmëndur, tha. Po ta shi, ta shumë, është pak, i ta shumë, po do të regulojmë. Jo, më tha, mund kemi marrë vendimi, tha, që na e pleket. Po mirë, ajde, ta shumë, të nesë me bajtëm, fjetën atyre atë na kishëna nga Greqia. I dhe lekët, prindeve dhe more banesa. Ndërkoj që ajo, pardon, me të bërë cilibrimin, edhe, i tha atyre prinderve, se i tha shumë të nesim dhe i kemi të shërë, mos i gëzopshi ta i tha prinderve. Për para që mërët. I tha shumë për i, për gjetë edukatën të shkëma mamaja. Josif, të lutem, u realizua cilibrimi, u martua zyrtarisht, ndërko do qëtësohesh. I që një ato fotot. Regjat, lutë, mund të ish një fotot e fëmive, e ka të vështirë. Momenti kur ju shfaq një fotot, është baba si do që të jetë, a i përëfen këtë histori, po prej viti 2014 nuk kas një kontakt me djalin dhe vajzën e ti. Ndërko, ku ndodhi divorci, Josif? Unë i propozova që të riktheshim anë nga këshim ardhur. Të shkoni sërish në Greqi? Po. I thash... Pasi biznesi nuk shkoj mirë dhe vendosu të riktheshi. Më vit edhe i biri i Ramazanit dhe motër të kësa i Irlandës, një njëri shumë i ketë... Si, ditë në supermarketin tuaj? Po, kjo që bënde, më tha, Irlanda më lëtë që si në mua, tha, më duhet ta një diçka, një shëker, një mirë, një makaron, një orisë edhe, e apë, tha, dhe lëleket mbi banak. Mirë i thashu se me ndovat dyherë, duke ditur që qëfar djarë që kishtë, bilis a i ka dalë në një gazetë që unë nuk e kam ndasjel nga Grekia, ka dalë për rrugaqërin në gjimnazin që ma Stafa, bashkë me i tjetër, adoloshente dhe duke pirë duan, i kishma në intervjisë gazetarja. E qartë, pra, gjithë shka nuk shkoj ashtu si që me planifikuat. Edhe ty më vjefte. E kuptoj. Dhe ju i kërkuat e lidës të rikthesh i sërish në Greqi me fëmijët. Arrojem, tha mua. Rrugën të apur e ke, i këtha. Unë tha tari gjithë me shpisë në takon. Mua tha, i thash, dakord, i thash, unë të kërkoj divorcë. E kërkua ty i pari divorcën? Unë sigurisht e kërkova. I drejtove gjukatës dhe kërkove divorcën? Po. Po? E kërkova divorcën, ajo mori një avokate që kishte një reputacion të madhë, unë nuk kisha nevoj, nuk kisha një uri nga qëfar bëhesh e këtu në lidhe me drejtsin, se në 2000 fundi 2004, 2005 në Shqipëri ka qenë divorcin më falni, korupcioni ka qenë në nivel shumë të lartë. E qartë, Josif, juve u divorcuat, bëdhë dhe gjyqin tjetër për ndarjen e pasuris. E kërkoja jo. E kërkoja, pa dyshim, u bëdhë ndarja e pasuris, u nda pasuria për gjysëm, qëfar ndodhi, pëse përfundove ti në burg?
Unda pasuria, nuk unda pasuria, se ai nuk ishte kontribuse, edhe unë i thash, të japi 10 milioni, thash, mi jepi ma fmi të ikin Greqi, thash, edhe hajtë të takoj sa e duash. U mendua një herë, edhe tha, mi jepi 20 milion, tha. I thash, të rëndër të kancer, i thash. Më falë, thash, që për të them, unë po të japë 10 milion dhe je i lirë. Ndërkoj, i thash, ti më kërkon 20 milion, unë po të Po i marë për si për fëmijë, dhe ajde të akoj sa e të duash. Po? Se kemi ardhë në vëndin e gabuar, po e shkatarojmë atë djalë. Dhe u shkataroj, i ka 6 vjetë që rinë në shpi. Nuk e qoj gjoja në universitet për gjutë uaja, për gjekisht e të lashtë, edhe i mori 2 vjetë, si pas informacioneve që kam në rrugë operative nga vajza me mesaje, edhe para në 2016, me 16 shkur 2016, ajo më kërkoj mua një laptop, gjithmonë me mesaje, kur isha në Greqi dhe, i thash, dovi babi, i thash, ishte kënaqësi që unë, thash, inshallah i takoj fëmijë, përfundimisht i takova, rreth janë 2 orë, vajtëm i Tirasa, edhe kishte laptop, me vlerë më të madhe koste, e kishte 1 milionë, edhe ju afrua ati dhe nuk shkiteshe nga i, Richard, Josif, bleta, shumë edhe. E kuptoj, që je munduar të përsosh dhe kërkesa dhe dëshirat e fëmijëve në atë ko. Ti undave dhe ti ike në Greqi dhe e le Jolandën, më falë, e lidën me dy fëmijët në Shqipëri. Kështu vazhdojnë historia? Po, unë fillova që... Por, kur përfundove në Burg? Se për këtë pyeta. Po, po, drejt. Konflikti, në basë si librimit, Se ikë në mjësis ta shvindë e darkë edhe i thashore, po qa për e që? Unë me 2.000 vegjit. Të lutëm unë punoj, ndosho jetë në time, po jetë e kishe ti thash, mos bënin cilibrim. E, po unë thashë si do të siguroja pasurin. Kjo i vuri vullën dhe gjitha ato parandjenje, parashikime, paragjukime që kisha unë, u bënë dollën të vërteta, u bënë fakte. Apo më kujtojt një moment. A ju akuzoj për dhunë në familje? Një sekundë. Kjo kur ndodhi? Ndodhi pas divorcit, apo ende nuk ishi divorcuar? Pas divorcit. Pas divorcit, po. Pas divorcit, ajo bëni denoncim se ju kishë rushtruar dhunë. Po. Qëfar ndodhi? Atere, vjen inspektori i lagjes, po. Edhe, ajt ka tërguar një lazar nga fjera, ajt ka tërguar për mendimin ten, për shkallën, nivelin që kishë inspektor, ka tërguar një profesionalizm shumë të lartë. Gjëbëri, tha, unë nuk e një okta, tha, jo, si, i tha, i shefi Ardian Qipa, tira urë dhe ta arrestosh, ka qenë Greqi. Dhe këtë gjëbëri, vajti, trokit i kefë të komshit, dërko që unë jetoja në katin e katër, katin fundit, edhe trokit i të komshit. Nga 5, ju përgjigjin 3, dhe të tjerë si ishin në përshëtëmë. Edhe i thanë që, Djalë që aji është rralë të gjeshë në Shqipëri. Ti në atëko jetoje me Elidën? Po. Në të njëtë në shpi? Po. Ka ishi divorcuar dhe jetonit në një shpi? Po, Banesa ishte në emrin tim, nuk e bura emrin e saj. E qartë, por kur ndajet pasuria, si e vendos të emrin saj, si në emrin tënd, a do ndajet përgjysëm? Jo, nuk do të këshu, nese. Se, si u nda pasuria? Pasuria, të mbaroj këtë që njësëm edhe, vjen aji, bje portës Lazi, kjo kështë ikur. Ishte daljashe dhe isha unë me fëmijën e Asimina dhe 2 vjeqë dhe djali. Qartë, po? I bje portës dhe dalja portën unë ishte data 4 gusht 2005. Edhe më thotë, zotë Josif, të shpo, Josif, të shpo, hajde brëndaj të shpo. Jo më tha mua, do vishë qik me mua, tha, ku të vijë të shumë? Në komisariat, pëse? Të lutëm, tha, se ka bërë një denancim i shgruja jote. Dhe të shumë, Po vjena e po vjenë, thamë. Edhe po vjente në përshkallë duke u lëritur, e shoqërua nga motër saj, Athina Varangu. Po, se po shkojnë drejtë fundi, pak minuta më kanë gjerë në dispozicion. Edhe... Ju dënuat nga gjukata me sa? Jo, vete në komisariat, merë dëshmin e saj... E qarë, e kuptoj procedurat. Në fund, qëfar vendosi gjukata për ju? Për ku? Për si pasurje? Jo, flasë për dënimin për dhunë në familje. Nuk u dënova, sepse aji, Lazari, bajti tha Adrian Cipës që
ai njeri ishte përsosur, unë nuk mund të dënoj. Po pse qëndruat një muaj juve në burg, një muaj jo, partit? Jo, ajo ka ndodhur në 2014. A, në 2014 që jeni dënuar për dhunën atë, po për atë po ju pyesja. Po jemi fokusuar tani ke 2005-a. Po. Ke divorci. Por të lutem, e kuptoj se nuk kam minuta televizive dhe në emisionin e dytë unë të premtoj që do jetë dhe avokati dhe psikologja në këtë studio për të folur më gjatë. Jo si. Në 2014-ën ti ishe divorcuar me Elidën. Ajo të akuzoi për dhunë, ti u dënove nga gjykata me sa? Burg. Atëre. Jo, më thoj me sa? U dënova 2 vjet fiks. Dhe sa kreve? 1 muaj e 8 ditë. Edhe dole, më pas marrë shtëpie. Dola më po. Ndërkohë, sot je i lirë, je i vetëm dhe nuk ke asnjë kontakt telefonik me Elidën ish-bashorten dhe dy fëmijët. As duat të dëgjoj emrin. E qartë, por ke një mesazh ditën e sotme, ndoshta na ndjek, ajo mund të kërkojë të reagoj, unë dua ta kem patjetër dhe zërin e saj në këtë studio. Çfarë do i thuash nga kjo studio Elidës? Të më rikthej fëmijët sa më parë dhe të largohen. Ti kërkon të bashkosh me fëmijët dhe të largohesh nga Shqipëria? Po, sepse ata janë shtetas grek. Dhe nuk kanë asnjë motiv që të qëndrojnë këtu. Aq më tepër që djali, kur shi djali kanë ushtruar trysti psikologjike të të mërshme. Dhe për këtë kanë angazhuar vajzën. Vajza ka marrë vesit e tjëmës. Ka marrë vesit... Po vajzës, qëfar dhe i thuash? Vajzës? Vajzës, dhe i them këtë që si mund të bësh psikologe edhe nesër, nesër të marrësh të gjukosh, të bësh vlerësimin, ndërkohë që ti ke poshtruar babanë. Ati që të ka silë në jetë. Dhe ndërko, unë kam dhënë 8 milion bi shumën me vendimit gjyqësor. 8 milion, pra kam shtënguar ripin dhe shifra është evidente, unë i kam dokumente. E qartë, Josif, unë të falenderoj që të pata me zitën e sot më në studio në emisionit pa gjurëm, në shumë shpet do të akohemi në emisionit dytë që do zhvillojmë enkas për ju me avokat dhe psikologe në studio, ndërkoj që unë i bëjthirje Elida Qipës, nëse është duke më ndje kur apo njoftojt për emisionit pa gjurëm, letë nga telefonoj, ka dy numra poshtë ekranit, do shta nuk do të bëjt pjesë e studios që oftë flasi edhe pas kuintave. Ju falenderoj dashumi që më ndoj që të sot bashkë të akohemi sërish nesër, mos aroni, live ora 15:30 këtu në Report TV. Mirupafshim.